Skena të pazakonta ofroi një debati drejt për drejt televiziv në një televizion jordanez. Biseda mes dy të ftuarve degeneroi në përplasje fizike dhe nxjerrje armësh. Një deputet i parlamentit të Jordanisë dhe një ish ligjvënës u përfshin në një betejë me fjalë e cila u tensionua dhe arriti deri atje sa deputeti nxori armën që kishte në brez. Mohamed Shavabke u konfliktua me fjalë me aktivistin politik Mansur Murad dhe e qelloi atë me këpuc. Më pas përplasja vijoi pavarësisht ndërhyrjes së drejtuesit të emisionit dhe deputeti nxori për një çast edhe armën. Debati po zhvillohej në kanalin satelitor GoSat. Shavabke justifikoi reagimin e tij për agjencinë Gerasa duke thënë se Murad ishte nismëtar i sherrit, pasi kishte sulmuar qeverinë jordaneze dhe i kishte quajtur ministrat parazit të korruptuar. Debati arriti kulmin kur Murad mallkoi të atin e deputetit, çka solli edhe goditjen me këpuc. Murad konfirmoi për Gerasa News se kishte ngritur një padi kundër Shavabke, ku akuzonte për tentativë vrasje dhe shpifje. Për të paraqitja e deputetit me armë në një studio televizive, ishte një fyerje për median jordaneze.